Në një botë ku ekspozimi është bërë pjesë e përditshmërisë, jo të gjithë ndihen rehat me vëmendjen apo me ndarjen e detajeve personale. Disa njerëz kanë nevojë për hapësirë, qetësi dhe kontroll të plotë mbi jetën e tyre private. Astrologët thonë se pesë shenjat e horoskopit njihen për rezervën e tyre të theksuar dhe për mënyrën se si tërhiqen në guaskën e tyre sa herë që ndihen të mbingarkuar. Akrepi. Akrepi është kampion absolut i privatësisë. Të lindurit në këtë shenjë sillen si agjentë sekretë, misteriozë, të fshehtë dhe tepër selektivë me atë që zgjedhin të zbulojnë. Ata nuk lejojnë lehtë askënd të kalojë kufijtë emocionalë që kanë vendosur. Demi. Demi e mbron me fanatizëm hapësirën personale. Njerëzit e kësaj shenje preferojnë të zgjidhin gjithçka vetë dhe shpesh hezitojnë t'u besojnë të tjerëve. Për ta, ndërhyrjet dhe pyetjet e tepërta janë të papranueshme. Virgjëresha. Virgjëresha ndihet mirë kur është vetëm. Kjo shenjë e tokës beson se qetësia dhe izolimi ndihmojnë në ruajtjen e ekuilibrit personal, ndaj rrallë ndajnë detaje nga jeta e tyre. Peshqit. Për natyrën e tyre të ndjeshme kërkojnë një hapësirë që u lejon të shërohen dhe të rigjejnë kreativitetin. Ata pranojnë pranë vetes vetëm njerëzit që i kuptojnë thellë. Gaforrja. Ashtu si simboli i saj, ka nevojë të tërhiqet në guaskë për t'u rikuperuar emocionalisht. Koha vetëm është jetike për mirëqenien e tyre. Dy shenja të tjera, si Dashi, Binjakët, Luani, Shigjetari, Bricjapi apo Ujori, e respektojnë privatësinë. Ato janë zakonisht më të hapura dhe tolerantë për diskutimin e çështjeve personale. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.